Sulmet kibernetike dhe tensionet në Kosovë kanë bërë që të mblidhej Këshilli i Sigurimit Kombëtar. Takimi u drejtua nga Presidenti i Republikës Bajram Begaj dhe morën pjesë 14 antarët e përhershëm të këtij Këshilli, ndërsa i pranishëm si përfaqësues i opozitës ishte vetëm nën kryetari i Komisionit të Sigurisë Ferdinand Xhaferri. Presidenti Bajram Begaj foli lidhur me tensionet në veri të Kosovës dhe u shpreh se Shqipëria do të jetë në krah të saj në ruajtjen e integritetit territorial. Shqipëria është në krah të Kosovës dhe vlerëson ruajtjen e paprekshmërisë dhe integritetit territorial të Republikës Kosovës. Vlerëson rolin dhe kontributin e misionit KFOR të NATO-s në garantimin e paqes dhe sigurisë. Respekton parimet e fqinjësisë mirë, si dhe mbështet dhe inkurajon dialogun Serbi-Kosovë të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe mbështetur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë i pranishëm në mbledhje ishte dhe kryeministri Rama, i cili zgjodhi t'i alinte presidentit dhënien e bilancit dhe objektivave për vitin 2023. Në përfundim të mbledhjes, pas raporteve dhe diskutimeve në Këshillin e Sigurimit, presidenti Begaj kërkoi që të trajtohen me prioritet procesi i rishikimit dhe hartimit të dokumentave strategjik, strategjisë së sigurisë kombëtare, dokumentave strategjike në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, emergjencave civile, si dhe strategjive sektoriale. Sipas kreut të shtetit, këto dokumenta nuk duhet të jenë thjesht dokumenta formal, por të sigurojnë zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, të rrisin mirëqenien e qytetarëve dhe të sigurojnë mbrojtjen e vlerave dhe interesave kombëtar të Republikës së Shqipërisë.